Jemi në sezon pushimesh dhe për shumë çifte, këto mund të jenë pushimet e tyre të para si prind. Me siguri të gjithë janë në mëdyshje nëse duhet të udhëtojnë apo jo me një bebe. Sa vjeç duhet të jetë një fëmijë për të udhëtuar? Çfarë duhet të përmbajë valixha e një fëmije në udhëtim? Cilat janë destinacionet më të përshtatshme? Për këto dhe shumë të tjera, Elda dhe Oldi Ozuni na tregojnë për eksperiencat në udhëtim me djalin e tyre Darjen, një vjeçari që ka nisur të udhëtojë që kur ishte 3 muajsh dhe prej atëherë ka vizituar plot 15 shtete. Jemi me prindrit e Darjenit. Përshëndetje. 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 Kur keni udhëtuar për herë të parë me Darjenin? Udhëtimin e parë Darjeni e ka bërë kur ishte 3 muajsh. Në fakt ishte guxim shumë i madh. Në momentin që i rezervuam pushimet, kishim ato dyshimet tona, nëse do arrinim t'ja dilnim me Darjenin, ishte fare i vogël, por menduam t'a provojmë. Kishim rezervuar në disa shtete të ndryshme dhe kjo ishte sfida tjetër. Me këtë dok që konsultoheshim, sugjerimi i parë ishte që mundoni të mos udhëtoni. Ne atë vendim e kishim marrë tashmë dhe po kërkonim mënyra se si t'ja lehtësonim udhëtimin Darjenit. Edhe automatikisht edhe vetes ton. Fatmirësisht pediatra që e ka ndjek Darjenin është natyrë shumë praktike dhe na motivon gjithmonë. Dhe ishte e vetmja që na dha zemër dhe tha do udhëtoni, ne shumë e mirakosur dhe them doktoresha ne kemi planifikuar të udhëtojmë, do ta kaloni kontinentin? Jo, i them brenda Europës. Po çe vret mundjen? 2 orë me avion, 3 orë, nuk janë asnjë gjë. A ka limit për moshën e fëmijës për të hypur në avion? Një limit nuk ka të specifikuar në mënyrë ligjore pra të detyrueshme, por sugjerohet që fëmija të ketë minimalisht mbi 2 javë për të udhëtuar me avion, pasi presioni i ajrit në avion dhe zhurmat që krijohen mund t'i krijojnë probleme në dëgjim. Ju ka shuajtur njëri egoist sepse ndoshta mendonit për kënaqësinë tuaj në momentin që e mësuan tregonim që ne do udhëtonim me Darjenin, të gjithë na thoshin që është guxim shumë i madh, duhet ta lini në shtëpi, nuk mund të udhëtohet me një fëmijë të vogël në shtëpi. Ai thoshin, "Ha, por ju jeni të çmendur, ç'keni bur, keni rezervuar pushime." Kote merrni, ai nuk shihon asgjë. Nuk do mbetet asgjë, nuk do kujtoj asgjë, thjesht torturoni atë dhe ju bëni pushime, as ju nuk do t'i shijoni, por që unë mendoj që janë kujtime shumë bukura për Darjenin. E keni ndonjëherë atosikletin kur jeni në avion, o bobo mos fillon të qajit, nuk pushon edhe do shqetësojmë të tjerë, do bëhemi problem në qendër të vëmendjes. Mua më kishte lidhur puna që të udhëtoja shpesh me avion në 7-8 vitet e fundit dhe më kishte rastisur plot herë që në avion të kisha rastisur me fëmijë të vegjël, ndoshta sa Darjeni, ndoshta pak më të mëdhenj se sa Darjeni, por që gjithmonë grindeshin. Edhe kishim marrë parasysh faktin që do dëgjoni muzikë nga Darjeni. Kam përshtypjen që fëmijët e vegjël ndjejnë edhe pak ankthin e prindërve. Por çuditërisht edhe stewardesat mbajnë mend udhëtimin tonë të parë, kalonin e shikonin Darjenin që as nuk e prishte Terezin fare dhe ishte pasha në avion. Si ja keni bërë për të ushqyer Darjenin? 6 muajt e parë ishim në kushtet më komode të mundshme, sepse kemi bërë vetëm ushqyerje me gjithë Darjenit. Është shumë e rëndësishme që në momentin që e ushqen gjatë gjithdonjes duhet të ndalosh absolutisht. Dhe cila është arsyeja që duhet të ndalosh? Sepse gjatë ecjes mund të ketë lëvizje, mund t'i kaloj gjiri keq. Një fëmijë duhet të udhëtojë gjithmonë, sado i vogël apo i madh që është, duhet të udhëtojë gjithmonë i siguruar, pra me rrip të vendosur. Në rastin e Darjenit apo fëmijëve deri në 5 vjeç sugjerohet dhe është e detyrueshme në transportin rrugor që të jenë në vendet e tyre, pra në surgjerinë, në karriget e tyre. Në 6 mujorin e dytë ku filluam të lëviznim, normalisht përgatisnim ushqim dhe e merrnim me vete, por ndërruam sistem, nuk qëndronim më në hotele, por qëndronim në shtëpia, në apartamente. Aty kishim dhe mundësi gatimit. Normalisht gjatë kohës që ishim në udhëtim, ja përgatisnim ushqimin dhe ja merrnim me vete. Të njëjtin ushqim që i përdornim edhe në shtëpi. A ju kushtëzon një vend ku do shkoni për turizëm për faktin se jeni me fëmijë të vogël me vete? Patjetër që ka vende që na kushtëzojnë, teknikisht janë mund të jenë të shumta këto vende. Mund të përmend rastin e fundit ku ne ishim në Hungari dhe kishim dëshirë që të shkonim dhe në banjat termale. Por për shkak të squfurit të lartë dhe të aromave të forta dhe të nxehtësisë,
ne nuk i frekuentuam, nuk shkuam në këto banja termale, por e kemi lënë një herë tjetër kur kemi pa Darienin. Çfarë përmban çanta e Darienit nga momenti që dilni nga shtëpia dhe niseni për një udhtim të gjatë? Përveç pjesës mjekësore, pra medikamenteve, termometrave dhe çfarë mund të jetë nevojshme tjetër, janë kryesisht ato gjërat të cilat i kanë në përditshmëri Darienin, nuk janë ndajmë asnjëherë një apo dy lodra me vete, si në ditën e sotme, ka gjithmonë rroba për të ndruar me vete, sepse sidomos në temperaturat të kësaj natyre, djersitet shumë shpejt, shumë shpesh, dhe mjafton një fllad i lehtë ere për të ftuar. Ka 4-5 veshje të Darienit me vete aty për të ndruar dhe për të bërë albumet e fotografisë ditore të Darienit. Për ata që po na ndjekin, do kishte mjaftuar gjërat bazë të higjienës, për aq kohë sa duheshin, si panolinat, letrat e lagura, normalisht merret me vete një peshqir që është me pjesë plastike poshtë, është enkas për të ndruar bebi, atë padyshim që nuk mungon asnjëherë në çantën e Darienit, sepse ndofta ta ndronin nëpër autogrila të mundshme. Rroba mjaftueshëm sa mund të përdori, sepse nuk mund ta ndrosh gjatë gjithë kohës, e bezdis djalin. Sa rroba mund të jenë mjaftueshëm për 5 ditë? Po të paktën 2 veshje në ditë. Çfarë ushqimi merrni konkretisht për temperatura kaq të nxehta me vete dhe që mund të ruhet ndoshta edhe më mirë? Normalisht që fillojmë fusim frutat e stinës, mundohemi për shembull tani është dhe periudha e pjeshkave, nektarinave. Ja bëjmë këtë frullimin si një maskim sepse që në që 6 muaj që kam filluar avokadon dhe është një frut që nuk e përdor pa kombinim, duke qenë se ai nuk ka shije dhe Darieni i bën naze. Si veproni për t'ia ruajtur ushqimin që merrni me vete? Kryesisht në temperatura si këto të sotmet, ne preferojmë të marrim nga ato tip termusesh të vogla, për çanta termus të vogla, që janë specifike edhe për fëmijët, të cilat e mbajnë deri në 2-3 orë minimalisht në gjendjen që është ushqimi, dhe më pas mundohemi që të mos marrim ushqim për tërë ditën, por të gjithmonë të orientohemi, ashtu siç e përmenda edhe përpara, të orientohemi të bëjmë programin tonë në varësi të regjimit të Darienit, dhe në momentin që ngelet pa ushqim të kemi diku ku mund t'ja përgatisim një ushqim. Vështirësitë çuditërisht që nga në progresion të drejtë me moshën. Sa më shumë rritet, aq më të ndaja janë vështirësitë. Domethënë ne mendonim që kur ishte bebe do ta kishim më problem, por tani është më e vështirë. Shpesh herë refuzon të qëndrojë në sorgelino, kjo na bën që të ndalojmë më shpesh. Gjithsesi kryesorja është që të shpesh herë ti ndryshosh ambientin, të shohë gjëra të reja që të tërheqin vëmendjen, dhe në avion kjo është një nga sfidat më të mëdha. Unë ju falenderoj shumë të dyve që ishit këtu me ne sot dhe ndat eksperiencën tuaj të udhëtimeve me një fëmijë kaq të vogël. Darieni është vetëm 1 vjeç. Dhe në fakt ato e zuri gjumi, kështu që po ju lë që të qetësoheni dhe pse ju ta shijoni këtë ditë. Faleminderit ju dhe faleminderit që ju duroni Darienit këtë me kaq të bukur.